vendimit të marrë nga drejtësia shqiptare për uh, diku, më korinjo me termin, konfiskimin, Pas e, sekuestrimin, sekuestrimin e pasurive të Ervis Martinaj dhe duket se ka pakanajsi nga anaj familjarve cilët janë duke ndërmarë dhe uh, disa hapa konkret, nga një me to. Në fakt, jemi në një uh, fazë të një momenti procedurial, ku mm -hmm. me kërkes të spak 34 pasurit të Ervis Martinaj, të por dhe familjarve të ti të rejthit të afert, janë dhënë në sekuestro prej më shumë se një muaj, familjarët me anë të mbëtësve të tyre liqorë, avokatve, kanë bërë ditën e tjeshme një ankim, pra në gjukatës posaqme të apelit kundër korupcion dhe krimit e organizuar, ku në bastë të shortit është përcaktuar dhe gjyshtari cili do të shurtoj pikërish kërkesin, sepse familjarët pretendojnë që këto pasori nuk janë të ardhur nga aktiviteti kriminal i Ervis Martinajt, i cili akualisht është me statusin edhe shumë përkuarit, por edhe të zhdukurit, por janë pasuritë ngritura me burimet lishme të tyre ma antë të bizneseve e kështu më ratë, sepse re, rethi i pasurive që janë sekuestruar Ervis Martinajt ka shkuar edhe për te i të ti të ngusht familjar, pra për te i bashkëshortes, mamas, babajt, të gjajt, ka shkuar edhe më te dhe pritet që gjukata e posaqme apelit të blersoj këtë kërkes nëse 34 pasurit do të mbeten ende të blokuara, të ngrira, apo do të kemi një qlirim të tyre. Ti pak për parë foli për konfiskim, po kjo është një pies tjetër që do të vjoj gjukimi në gjukatën e posaqme, nëse to pasuri realisht familjarë do arrinë ti vërtetojnë që janë të lishme, apo do të konfiskojnë. A ka një pik ligjore të drejt familjarët ku mund të pretendojnë? Po, pa tjetër, barë në fakt i takon për i familjarve që okay. të justifikojnë këtë pasuri e cila nga një kalkulim uh, fillestar varion nga 10 dhe 15 milion euro, sepse bëhet fjallë për mira si përfaqe toke kërësisht në zonën e patokut, në madje edhe si përfaqe toke në zonën e Sarandos, apo edhe në dhermi, ku spaku për të ndonë që këto pasuri pra jam blerë në mënyrë të tërthorët nga familjarët të afer të Ervis Martinajt, por zotëroheshin Uh, uh, direkt nga ana e këti të fundit, për të cilin vjojnë hetimet uh, uh, në, në dy drejtime. Si mund të provohet uh, ligjërisht fakti që Ervis Martinaj ka pasur disa, po themi, prona, toka, apo gjithë shka tjetër, të cilat si i ka kaluar në emër të personave të tjerë? Dhe, po, si, dhe si mund të sekwestrojnë ato prona? Uh, ka mënyra që, që përgurje po saqme në këtë rast spaku, sepse është kjo përgurje cila me kërkesë uh, të saj janë blokuar të 34 pasurit, ka mënyra, do t'jene ekspertët kontabële, analizat financiare që do t'i kryen gjitha uh, kompanive, sepse uh, familjarët e martinat të rezultën që se cili për tyre duke njësur nga baba e ti, në fakt fakti cili në mënyrë në kote hershme ka kryuar një kompani të ti, për t'jallë për një kompanit e cila njët në zonën uh, verjore dhe ka qenë angazhuar edhe në fushën e e ndërtimit, bëhen analizat financiare për gjitho kompani dhe në fund dilet në një rezultat në rrasë se këto pasuri realisht janë të ardhura nga aktiviteti financiar i, I kompanisë të babajt, ose edhe, kanë ardhur nga Martinen, Martina, Apo nga aktiviteti kriminal i Ervis Martina, i të cilin fakt në kompania e cila ishë në emër emërti e kështë një status pasiv që për i vitit 2015, kompania në fakt në cilin a i ushtron të aktivitetin si administrator në fushën e lërë dhe fatit, sa i takon kërësisht lotove sportive, por edhe kazinove, sepse Ervis Martina ka qenë angazhuar edhe në pa. fushën e, e kazinove në kohën kërën Shqipri lejoshin dhe i vitën 2018, pas ishte ligji cili i ndërprejo këta aktivitet. Më shpjegodhe diçka tjetër për para se të kalujmë në një uh, tem që lidhet sigurisht me, me drejtsin dhe policin, por dua për para se të shkëputemi nga Ervis Martinaj. Në një moment kër familjarët ndërmari një hap të tilë ligjor pra sa i takon sekwestrimit të pasurive të Ervis Martinaj, sa zjatë si proces? Në gjukatën e pusatshme të apelit, është një gjukatët cilë ndryshën nga gjukatët e tjera nuk është se ka një fluks apo stok të dosjeve dhe vendimeve. Në kore reale, besoj që ndoshta brenda pak ditësh do kemi dhe shurtim të kësaj kërkesa apo ankimi të, të, të familjarve dhe do të dali me një uh, rezultat. Me gjitha të në Shqipëri... Dhe i në, në momentin që zjatë këj proces nuk sekuestrohen, do të? Pasurit janë sekwestruar. Vjojnë të janë sekwestruar atërë. Aktualisht, atëra. menagjohen nga agjensia shtetërore për menagjimin e pasurive të konfiskuara dhe sekuestruar. Pra, pavarësi se nuk ka një vendim në lidhje me kërkesën që kanë familjarët, ato vjojnë të jenë të sekuestruar. Ato janë të sekuestruar, okay. pra destinacionit tyre nuk mund të ndryshojt, janë mm -hmm. të, të blokuara, dhe e në fatin final të konfiskimit okay. dhe pikërish për këtë poflisja, në fakt nga gjitha analizat që janë bërë hetime pasurore në Shqipëri, kërësisht, rezulton që me ka shumë sekuestro, në përfundim shumisa e pronave të cilat sekuestrohen nga shteti, në përfundim vendimet e konfiskimit në raport me ato të konfiskimit filestare janë shumë shumë pakta. Pra të gjitha aksionet rodhen rrugës dhe po se një pjesë e mirë dërmuese e pasurive që sekuestrohen me dyshimin se janë nga aktivitet kriminal në fund i kthehen uh, pronarëve të tyre, të cilët sigurisht janë persona të të skëduar.